muhabet më the. Me këta emigrant shqiptar që uturën për të futur sa më shpejt në palatin e sportit Busto Arizio në Milano, prit kryeministri Edi Rama në takimin e dytë në të ashtu quajturin turi i diasporës. Ndryshe nga takimi në Athinë, kësaj radhe organizimi ofroi një koncert prej 2 orësh për shqiptarët me këngëtarë si Noizi, Artiola Toska, Elhajda Dani, apo Alban Skënderaj dhe Elvana Gjata. Fjalimin e tij prej 1 ore, kryeministri Edi Rama e filloi me vuajtjet e shqiptarëve në Itali, që i krahasoi me ato në Greqi. Ishte koha e mbytjes së të katërt ditë radhës, anijes që u bë simboli i luftës shqiptarëve për të rikthyer në gjirin e Evropës pas një shkulje me dhunë prej saj dhe një errësire të pafundme. Jashtë librit të historisë europiane të pas luftës së dytë botërore. Ishte koha e një farë Umberto Bossi, një tip që bëri thirrje që shqiptarët priteshin në det me pushkët e ushtrisë. Nuk i ndruat emrat forcërisht dhe gjërësisht, si që ndodhi tragikisht qindra mira vëllezërve dhe motrave tona në Greqi, për një arsye të vetme dhe të lemeritshme, që e dim shumë mirë që të gjithë dhe që do të mbetet një njollë turpi në historinë e Europës demokratike. Rama tha se tashmë marrëdhëniet mes dy shteteve janë në një tjetër nivel, falë angazhimit personal të tij dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni, por pa përmendur në asnjë rast marrëveshjen për kampet e refugjatëve në Gjadër dhe Shëngjin. 421.000 prej jush do të përfitojnë nga marrëveshja e sapo lidhur e pensioneve me Italinë. Falë angazhimit personal të kryeministres suaj këtu në Itali, një mike e paepur e Shqipërisë dhe një zëdhënëse shumë e fort e jona në Bashkimin Evropian, Giorgia Meloni, ne ja dolëm të vendosim më në fund, pas një përpjekje gjatë, po të palodhur 10 vjeçare, një gurë të çmuar dhe të munguar në atë kurorën e drejtësisë. Kryeministri foli edhe për integrimin evropian të Shqipërisë. Sipas tij, vërtet vendi nuk është në BE, por së shpejti do të shohë antarësimin. Ne nuk jemi ende të gjithë si popull dhe si shtet në Bashkimin Evropian. Por të qenit evropian në mes të Evropës, njësoj të barabartë në nderë dhe në dignitet me të gjithë të tjerët, nga Londra deri në Varshav, nga Stokholmi deri në Athinë, shqiptarëve u ka caktuar njësoj si gjithë europianëve i njëjti Zot. Edhe në këtë takim, kryeministri Edi Rama nuk foli asnjë fjalë për votën e diasporës, teksa edhe në Milano ai shoqëroi nga bashkëshortja Linda Rama, ministra, krye bashkiak dhe eksponent të Partisë Socialiste.